Fitoria e tretë radhazi. Si ndjeni? Po, ndjehem jashtëzakonisht i emocionuar. Dhe me një ndjenjë shumë të madhe të përgjegjësie për rezultatin e jashtëzakonshëm që kemi arritur në këto zgjedhje. Dua të falenderoj në radhë të parë Partinë Socialiste, kryetarin Edi Rama, drejtuesin politik Niko Peleshi për mundësinë që më dhanë për të kandiduar për herë të tretë për Bashkinë e Korçës. Dua të falenderoj të gjithë mbështetësit, votuesit e Partisë Socialiste që më votuan. Dëshiroj të siguroj të gjithë banorët e Korçës, veçanërisht ata që në këto zgjedhje zgjodhën të votonin për alternativën tjetër apo ata që për arsye të ndryshme nuk dolën të votonin, që në këto 4 vite do të bëjmë shumë më tepër punë se sa kemi mundur të bëjmë në vitet që kemi mundur drejtojmë Bashkinë e Korçës. Jemi në prag të një momenti shumë të rëndësishëm për Korçën. Kemi projekte të jashtëzakonshme, projekte fantastike që do të çojmë në Korçën, si të gjithën, qytetin, fshatrat, në një nivel tjetër. Do të punojmë, siç kemi thënë dhe gjatë kësaj fushate, për të siguruar mirëqenje në çdo familje, të qytetit dhe të fshatit. Shumë faleminderit për mbështetje. Shumë faleminderit.